protesta e bizneseve, ku për 2 orë hyrje dhe dalit e Prishtinës do të mbeten të mbyllura. Nga Oda Ekonomike e Kosovës kanë thënë se përmes kësaj proteste janë duke shprehur prakënaqësitë e tyre lidhur me procesin e daljes së bizneseve në tregun e lirë të energjisë elektrike. Ata thanë se ky është vetëm hapi i parë. Bizneset kundërshtojnë mënyrën e daljes në tregun e lirë të energjisë, duke kërkuar një tranzicion të drejtë dhe të qartë. Hyrjet dhe daljet në Prishtinë do të mbyllen nga ora 10 deri në orën 12, e ato janë: hyrja nga Veterniku, hyrja nga Gjilani, do të bllokohet hyrja nga Albi Madh e poshtë Veternikut, hyrja nga Fushë Kosova, hyrja nga Mitrovica, do të bllokohet hyrja prej Rrethit të Madh deri te Lakrishtia, hyrja nga Podujeva, hyrja në lagjen e Vranjevcit. Për më shumë informacion, qëndroni me Telegrafin, sepse do të kemi dhe informacione e shtesë dhe të pronocimeve të atyre që organizuan këtë protestë. Së bashku kemi organizuar sot një shenjë proteste, një protestë 2 orëshe prej orës 10 deri në ora 12, për me kundërshtu vendimin për me dalë me 1 qershor në tregun e lirë për shkak se institucionet e vendit, ZRE-ja, po dhe institucionet tjera cilat janë kompetente me pregadit tregun, me pregadit kushtet që me dalë në tregun e lirë. Biznesi nuk e kanë pregadit, mirë po bizneset me dhunë po detyrohen me dalë në tregun e lirë, që nga dalja në këtë treg lirë i cili është sot, në këto kushtet të cilat janë sot, bizneset tona do të pësojnë për shkak se do të ketë një rritje të çmimit të energjisë elektrike prej 220 deri në 270% më shumë. Na ftojmë qeverinë e Kosovës që të reflektoj, të mos na detyroj në fazat e tjera, ashtu siç pas ka deklaruar kryeministri që nuk do të tërhiqen, edhe ne po i tregojmë që ne nuk do të tërhiqemi. Unë edhe në takimet e mëhershme kam thonë se cili prodhues mund të konkurrojë me 300% të energjisë në treg me prodhuesit regional që na rrethojnë neve. Kjo është diçka e pamundur. Unë e kërkoj jo vetëm nga prodhuesit, po gjitha institucionet, edhe qytetarët, edhe gjithë të jenë me prodhuese, është momentum i fundit ku ne mund të na ndihmojnë neve si prodhues. Për ndryshe, po s'na ndihmojnë, besoni se gjithë do të falimentojnë. Ne jemi pro liberalizimit të tregut të energjisë elektrike për arsye se kur është krijuar ligji, kur është miratuar ligji, qëllimi ka qenë që bizneset kenë mundësi të blejnë energji më lirë. Edhe qëllimi është i blerjes energjisë më lirë. Edhe jemi pro liberalizimit të tregut. Mirë po, liberalizimi aktual nuk mund të quhet liberalizim kur kemi vetëm një ofertues për furnizim me energji elektrike. Ai ofertuesi ka çmimet enorme. E ka një kontratë me Kekut që ja blen 25.5 euro megavatin energjisë elektrike, nga ana tjetër e oferton treg me një çmim gati 10 fish më të lartë se sa që e ble.